Vaj se valov e prehem dhe hera flet me ditin Për bizallin e shkrim në heshtje yje heshtin Këm përzbathur ullin brigjeve vet mojna As një fjall, as një lajm, vet zot që fine shkojnë Kuje, kuje, o ndër e mërkua Mali po prehem, dhe loti ju trehem E jam me Eja, eja dhe për pia dhe atin Mere botën valma qëllin Eja me djelin Eja, eja dhe për pia dhe atin Kemi lindur bashk do Faleminderit bendit koha që na knaq zemra gjithmonë. Mirëmbrëma, mirëmbrëma shikues të dashur. Jemi në emisionin e dytë të show i së premtes në RTK. E kemi nisë mbar, dita e premte, dite bekume, gati për fundjavë dhe pushim. Faleminderit shikues të dashur që na keni shiku, na keni pranu, na keni lavdu, na keni presim edhe me na kritiku, se na këtu jemi për ju mdoli me rim kjo. Sonte, sonte, e kemi një musafir të kojshëm. Ajo është kolegë me presidentin Zelenski. Po, musafiri jonë s'knaqet me një post. Her bëhet president e her kryeministër, her gru e her burë. Edhe kur mban mustaqe, rrogën ja cakton gruja. Zelenski lufton me armë e ky me stupc. Është hasret i tri motrave dhe lufton fort për gratë. Të të ngjyllë, ditën e fejon, natën e marton, e të nesërmën e divorcon, por fort e don. Eftojmë në skenë aktorin e madh, aktorin e humorit, Osman Azemin, pa stupc në krah, pa boksat hekrit, pa praçka, veç me buzqeshje. Osman, si pëndim vetën. Faleminderit, që fa fjallë fole, dhe sa më tuta me hinë skenë, për shita që atë pak. Faleminderit. Krejt për e zemrës e krejt vërteta. Faleminderit shumë, këna si që jam sëndë në emisionin e juj. Faleminderit, respekt. Kënë si është e jona. Ju shkovë në barë. Kjo show e së premtës, dhe faleminderit e ekipës, faleminderit Valan, faleminderit shumica se njifemi prej vitit 2000. Jam pak i emocionum se kur jam marrë në bërë të të kësë, i posh shumicën që këna punu bashkë, edhe pak u emocionova, u knasja, i posh shumicën e shënë mirë, me shëndet mirë, dhe ju vëshkovë më barë. Shumë faleminderit. Kaq. Osman, kur e përmendëm presidentin Zelenski, që ka the vetë me veti? A i lakmove veti që je aktor edhe kolegë me një figurë të madhe? Sigurisht që ka edhe ishë president atjera aktor, si kur e gani, për shambull. Po, ne vesh me politikës me ne i mëmorë. Kështu që... Po të regoj të rejtë, fole fjallë të mëlaja, kështu që univa pak në sikletë. Unë gjitha këto i mendoj tja, Osmani, që ke ndru mentalitet, ke emancipu njerëz me... Me, ndoshta me gjinin ma të fështirë, me aktrimin, me artin. Faleminderit,
e prezentove edhe Gjylën, kështu që Gjylën e kam kështu specialitet, e kam një respekt madh për Gjylën, jam shumë i njohës karakterit Gjylës, për ndryshe e du punën, jo që jam diçka i veçant ose i mirë, dyshej shumë në punën që e bëj, po mundon anë gjithë dhe detë me kama i mirë. Jemi na këtu për me tregu që së zonë me dyshu asë në sekundë. Faleminderit. Masi e përmendëm Zelenski ne mbështesin popullin Ukrainas luftën për liri, por sonte jemi këtu për shohën e së premtës RTK. Për fillim sonte me na kallëzu një sen. Nuk e dim hala a është liru hekuri se ke çmimet i kanë shtrajtur, çmimi i bukës, i rrymës, i banesave, çmimi i jetës me një fjalë. Për me dit a u liru hekuri, na trego a ka ra çmimi i aktrimit serialit. Se ju s'po ndale një heqë, o s'mani s'po ndale. Jo, s'ka ra çmimi. Nuk ka ra çmimi. Jo. Te une ku punoj unë, jo, nuk ka ra çmimi, vetëm është në ngritje. Po mënej, kualitetin e natu e majtë, jo më njësë shumë punës që e bëj ekipës, nuk ka ra çmimi. Super. Jo, është mirë. Për ty, jo. Osman, duke ceni duke shijuar punën dhe suksesin. Seriali me Gjylën që kam bledh një kast shumë të mirë të aktorve, regjisorit e tjerë, po e të mirë. Ku pe gjenë gjithat energjit të ta Gjylë? E hareshme dhe diqysh pitin senet, bre? Po mundona me bo punën që une e du. E bëj me dashuri, e bëj me respekt. Jam shumë i lumëtor që pe bëj një serial me një kast të aktorve dhe jashtë zakonshëm, qysh është Gjelane Godanci, Rebeka Qena, Ermal Sadiku, Donik Ahmeti, Loren Pacoli e shumë tjerë. Faleminderit shumë, faleminderit regjisorit Walter Lucaj, faleminderit ekipës. 24 vjet karrierë dhe humor. Skeqe, seriale, filma të shkurtër të gjatë, projekte dhe mramje të ndryshme kudo në Kosovë e Shqipëri. Keni fillu me kamerë të fshehtë, pastaj me ditarin e stupcave, e ma vonë stupcat për 20 vjet me radhë. Për këto vite, një shoqënie tonë ka kesh me juve, an fakt, ju keni kesh me ne, edhe na keni re stupc, ama me humor, but. Kur i kthenin kujtime këto vite, si e përshkruani këtë rrugtimin tuaj? Adelina, kështu, jena nisë një rrugë shumë mirë një me fatë, që jem konë pjesë e stupcave, edhe këmsu shumë për jetës, këmsu më ka jepë shumë, stupcat më ka në jepë shumë, po përflasëm vitin 2000, u konë një fatë i madhe, për dëshira u konë shumë e madhe, kemi po temat ma ndryshe edhe këtë mandej ka fillu suksesi. Njëherë e dush me punu shumë, mandej publiku, qytetarët e vlerësojnë punën tane. Edhe njëna mirë pra atë ko, po se di. Qështë e përshkruan? Me një fjallë? Eksperiencë? Stres shumë i madhë. Stres? Pa ndjerit, respekt për këtë punën, që edhe mbështetjen që nga ka një publiku. Osman, ata Andrej Pien, hargjim pak për ju, po s'kemi... Jo, mirë, që të pa marrë veqës. Qysh kanë thonë mik-mik, po kosi me pare, e konë... As pas kanë i sponsor që të ashtë, shohë i se premë dhe sa. Jo, ashtë. Lëvë. A, o që e kuponi. Për pak me haru se Zoti edhe shteti nuk vjedhën. Pre të këshyri që të ashtë, apo shumë këto vishë një gotë ujë, apo shumë anë shumë. I sotit ka kuponi fiskal. A ke pa kur na vjen faktura është rajt për do senet vogla edhe pysim që a hongra vloka, prolla. Kjo faktura jote s'ko ka shumë e shtrajt. Spe kalzoj amnin e pjesët, tani duhet me lyparët e reklamës. E pse kuponi fiskal? Që ki kupon fiskal? Apo? Po më pëllëshan, qëra. Kjo shambull i mirë, kuponi fiskal edhe në studia. Qablina Delina e lip kuponi fiskal. Po tu me ta tregu një gjarë, se kom tregu kam aherat. Një kupon fiskal, une kam vezvese, mësë më majep kuponin fiskal, të qysh më doket se... Në qumë se? Jo, pe vjedh shtetin. A të qysh keqë, bre? Me vjedh mo? Jo, për na... Po du me thonë që na jenë pa gabu, shumë, për hajde, bile që të kupon fiskal. Të janisëm me mendu na për shtetin. Na do të me do shtetin. Edhe normal, me qëtë e mi më njohen që jam me kuponin fiskal e lypi. Nëse së ma jam kuponin fiskal, ose të paguj, hef. Bolmi. Edhe qëllin një, dikush një lokal atë më prekë vjedhit, edhe
s'pja për mene emrin, shkova, i shkon ushqimi shumë i mirë, thash unë kam thash në rregull, më ma jap kuponin fiskal. Po, në rregull s'ma. Ditën e parë ma japën kuponin fiskal, ditën e dytë e mora një omlet me hangër, omlet. Ve në sy. Po kur ma puni kuponin fiskal, shkruaj ke kifle atë. Tash unë thashë, "Mora kam hangër omlet." Shkova te kaca me pagu. Thash, më fal, thash, që ky kuponin fiskal, thash, sa do ta për shembull? Tha 6 euro. Po thash, unë s'kam hangër kifle. Unë kam hangër omlet. Tha, po nuk e kena në menu omlete. Tha, ti kom shkru kifle. Tha, shkruje armatur. O, tha, shkruje armatur. Armatur. Armatur, tha, shkruje. Me e kthej, me shkruje ti omlet. E mora kuponi fiskale dhe dola. A e mora? Pa, e mora. Me gjithë zemre. Po, ta shtu mos ju shkuate. Edhe shkuat, ja, shkuat, mos, zotë ja, principien. Ja, Osman, kur s'kisha thonë? E kam mësuar edhe djali i vogël nuk del pa kupon fiskal. O zot sa mirë. Po mirë, është atë. Mirë është edukata. Natë më nis me dorë shtetin ton, duhet me kanë për shtetin ton, nuk duhet me thon hajt se shteti është çka të mundina me kapi, jo, na e bojna shtetin. E, po më duke që ato s'pe kuptojnë, okay. Hala se kemi kuptu. Kështë që kuponi fiskal, ku që ka një, ljepe një? Në Kosovë e kemi pasur emra dashur të humorit që ka ndalu paka shumë në formë dhe interpretim. Për shambull, krejt e kemi dasht me gjeneram, treshi për sheshin, pasta juve. Ma vonë vjen humorin nga parlamenti, humorin nga qeveria, rrugës i bashkangjitët edhe humori analistave. Qka e ka dalu humorin tuaj nga të tjere? Qka ju ka bo juve, Stupca? Pse ju kemi dasht ka shumë? A, po ne kena marrë dhe tema që gjithmonë kanë qenë pak, i kemi mendu mirë atë tema, për shambull, më këthy në kohë është rezoluta një 244. Po. Edhe na e këna trajtua temë në 2002-ën, 2001-ën, më zga bofsha, kur shqiptarët shkojnë për herë të parë në Hanë, në Mars, kështu. Edhe dhezin raketën, dojnë munis astronautët, po dhëtë menoli raketën. Pse? Se rezoluta një 244 nuk ju lejohet Kosovarëve me shku në Hanë. E këna prejkë dhe tema interesante, mandej, ju në konë ndryshe, u arë një humor ndryshe, edhe mandej ne kena vazhdu që ato, më nuk u nalë suksese. Deri në 2003-ën, mandej në 2004-ën është bashku Mesur Safshiu, nga bashku Stupcave, mandej kanë vazhdu sukseset, nuk ju nalë. Nuk ju nalë. Jo. Juve ju patëm, ju në latë ndatës, man. Stupca të ndanë pasi e patë që po dini me ba humor, u rizikuat nga këto grupe tjera të humori që i përmenda me lartë, apo si e strada, apo bërë një lojna, jo, për me ishit ma shtrajt projektet e juja, me grumbullu miliona klikime. Qëre, kjo pyetje pak e rëndë. Një ditë isha me familje në Maqedoninë Veriore, ka ohri, edhe nalëm policia trafikut, edhe një polic shqiptar, në pyytje faktikisht u idhnu, pse tha i një ndatha ju Stupca. Por, Stupca, jemi idhnu krej. Po e di, po, thash, ndëgjam, thash edhe vlaznit, pushojnë pak, ndohan pak, po thash një ditë zdo të thot që në tardhmen, nuk e di. Oh. Shtu që, unë e mendej që kemi dosh me pushu pak. Po duhet. Unë e di se jo me martume. Nuk. Sa kena nevoj me pushu ka janë njën e pi tjetrit? Për një nga pak, sinqeresht keq, po Stupcat kam pas nevoj me pushu. Unë e mendej që ashto. Për të mirën e Stupcave. Për të mirën e Stupcave. Po. Opa. E përgjigja interesant. Osmani pe len derën hapur. Në fakt, kjo është ndarja e dytë, sepse kur keni fillu, keni qenë ma shumë se tre. Po. Por kjo ndarë e fundit është si mje a hek një nën kam stoli që i ka ato tri kamët. Me paska në Stupcat sakic, pas kësaj ndarë e që ka kish met prej saj? Ose akullore? Unë e di që Stupcat... Normal, pas shumë projekteve të sukseshme, një mas një që i keni pas. Po, që për marë një shambull kështo. Stupcat ju në ka një treshe e cila është problem me funksionu, që ashtu qysh kemi funksionu në atret. Na nuk kemë kur gjo... personale. Po,
është kanë knasi me lujtë me dy kolegët e mi. Sinqeresht, po thamë, unë nuk kisha sot këtu ku jam pa ata dy kolegët e mi. Unë i kam shok, i kam vllazën, edhe kam shumë kujtime, i kam 21 vjet bashk. S'kemi lanë ven, kështu të bëhet, ose pa u thu bashk. Edhe diku 19 vjet, vitin e ri e kena prit bashk, kena punu në për botë, kështu në për Evropë. 19 vit atë ri keni qenë bashk? Po. Wow. Edhe normal që kena pas pak nevoj me undal, më shkëput, edhe me ndryshu punën. Po, oh, update. Besi që miru për gjithë. Po s'ma në shnosh që se pas do të ndarje, vjen një jetë e re që shtë ati, apo ndo një bashkim i ri. Ta shki me plas bombën, pa pasoja njerëz edhe pa pasoja në ambient, ki me dhonë lojmin e mramjes. Po shkojo në derin shpajz. Okej. Okay. Lajmet kom jeva. Hajde, i kom lakna që të ju, po boja e kari ju. A në ardhaj? A mu, okej. Okay. Po mi ngucin qëta balona, po mu po më pëlqenjë kur po shpërthejnë. Të mirë, ja. Cilin du shpërthejnë, e kini pytje mrena, në të cilin duhesh mu përgjigj. A do dhe ta? Një anjonin, një anjonin. Cilin du sh? Një. E hupa edhe pyqen. Por zotin, qëta shë gjenë? A jo që ku ka ka. A këto është? Se i kum prej thajt, sa tu ngut, dhe i në mesh, kështë ku po prej këtë përgamin. Po që dhe? Na dilën i prej. Cili ka qenë stupci më i fort, që ja keni dhenë shikuzve, edhe stupci më i fort, që ja keni hangër nga shikuesit. Fali se kom harru syzëtës. Dhe më thonë kry pytja. Po, kena ja për ashtë sa kemi mujtë, ama, s'po di, bajak i ka storjet mira, se na i kena bo skeqe. Unë me ndoj që kena ja për filmin matë mirë e gjelin. Në 2006. Po, është edhe Gulshedra në 2005. Ta është përdolin shumë. Për ndryshe kanë qenë filma... Nuk janë shumë, janë shumë vite, janë shumë suksese, janë... Po... Kipi përmendë veç dy, para me ndosë a keni jo? E, po, dhe më thonë kulmin ku e kena mëri të shikush me risk, o kanë, që s'ke mujtë ma mi, me dalë ma naltë, o kanë 2006. 2006. Po, 2006, o kanë një vetë jarëza kanë shumë, i sukses shumë, ku jena një mirë për që ato që kena bo, ma ndi vina shku non-stop të e majtë nivellin. Më përqenë deri në vitin 2011. Tani ma ndi o deshtë me punu dhe seriale, dhe seriale kemi të regu rezultat, po më nej, publiku në ka dorë, se falenderojsh shumë. Mu ke bu t'i shka serias? Po, apo shkujna me tjetërën. Po t'jetët, po t'shka t'u. Okej. Shtina pak me kesh. Po, po, që shtash. Osman, falim diri që jeme neve sonë. Edhe one po njëna mirë, po se di pëse e kam bre një stres, pak se s'po di... A ka mundësi që jena në RTK? E kam edhe one? Edhe one? Në shtapë se të respektoj shumë. Jo, edhe one po njëna... Pak... Që i nërsi e t'latë zigloj pak? Jo, po njëna shumë mirë, po... Për një një përgjësi këto që jam këtë shpi. Falim dirit. Wow, shkoj me rubrikën e rovës. Rubrika preferoj, Osman. Në ekran kemi me vendosë disa fotografit personaliteteve, loja është me sistem eliminimi. Do me thonë zgjedhja e parë mund tjetë edhe e fundit, ose vjen dikush rrugës që bëti preferumi i juaj. Jeni në një barkë në mes detit bashkë me dy emrat të tjerë të shquar. Pranë barkës sillet një peshkaqen, nuk dihet apo ju njeh juve, apo është i uritur. Rrugës prishet barka, ndërkohë ju, si kapiten, njerit nga ta duhet me hedhë pa tjetër në deti. A ke iden se me kë mund të jesh në barkë? Jo, s'ma po përja i kare. Po, i... Ka shku për shka qenë. Ka mendu se kemi nevoj për statist.
Pytja është, nëse një pik humoristike do të ishte terapi shëruese, me ju rikthy në jetë, kë do të zgjedhnit ju për humorist? Mi gjeneram, okay. Njëri nga ta Qumili. Una? Në konkurencë Qumili, në konkurencë me Mi gjeneram. Cilin e zgjedh? Mi gjeneram. Mi gjeneram prapë. Njëri nga ta, Leci. Jemi prapë në konkurencë me Mi gjeneram. Me Lecin, kam shumë respekt se njëherë kemi nejtë edhe ato në Zvicër. Një njëri shumë i madhë, njërë shumë. Kam shumë respekt. Njëherë kom nejtë me ta veç. Kom pas rastin edhe respekt për krijimtarinë e ti, respekt për punën që ka bo, për gëzimet që ne ka japë si fëmi krimi kona. Kam shumë nostalgji për treshi për sheshin, janë një grup i pavdekshëm. Kam pesë gjellë? A, ta është dhëtë me dollë këni. Malaski Qore, asma. Ka... Fiti. Ibrahim Krajkova. Ibrahim Krajkova. Njëri nga ta Cima. Ta është pëdallë ka Cima. Ka dushte ka ta donë zemra jote. Është një artist shumë i madhë. Edhe kë në ka bo shumë me kesh. Është për ndryshe me Cime nga pje dhe kafe, se nga kom bregdilit. Rrë shumë bashkë dhe shumë më ranë në ka ardhë kur nga i kur shpejtë. Kështu që me respekt për shpirtin e ti, për punën që ka bo. Kështu apos në sinë edhe në me... Kena pas, di shka me bo një projekt, po që... Osman, qëta është komplikohet? Okej. Ka kujtu Osmani që pështën me një kupon fiskal? Njërin nga ta, Mensur Safqio. Mensur Safqio është një aktor shumë i madhë, një artist shumë i madhë, cili i falenderona shumë këmë supre i Mensurit. Edhe është një shok e mirë, një vloj e mirë, jashtë zakonisht. Kam pjesë tjetës. Unë e mendej që ma i mire. Unë e mendej. A për zhjithë Mensurit? Apo? Ska vend tjetër për posë Mensurit. Pasha Zotën a befasove, Osman. Është shumë i mirë. Njëri nga ta është dhe do ti. Qëre, e veç fotografia... Nuk kamo. Se Anisa dhe unë më një kepës. Unë pëdali jashtë asusa, po që më ndaj që jelë matë mirë. Sinë që dhe është po ta, ma dhe do ti për s'plasëm, është një... jashtë zakonë shumë. Sinë që dhe është po ta. Për që ta nështë ajo në kanë susat që ka që të mlajë. Me qenë se prapë popunojmë, edhe këta popunojmë njënë shumë mirë, unë e njëna shumë i lumë tonë që këna mujtë me punu të retë bashkë 20 vjetë, 21 vjetë, 2 dekade, bashkë të retë. Ta manë si vlazën. Shumë respekt. Shumë respekt, kam pesë gjithë. Nuk ki qarë. Aja, s'moj këtu minda, më falë. Sone. Ja, s'moj minda, si ndaj, më falë. Kam pika dëpt atë dëpt. Ani, e të edhe. A të mërët kjeshë më pak se ufa. A të kjeshë pak se në pra nove. A të linë që shë jemë atë. A jemë mirë. A lu edhe. Që blavi jemë. Ufa, të kështë të ashtë. Ufa, ura, të va pak. Jo, mirë po në që misit e kolegë, këto që dhe sanë. Osmani shërohet nga një pikë humoristike dhe vazhdan të jetë i lumëtur. E bendi jonë e kallë atmosferën. Pastaj, bendi në lumëturoni me muzikën tuaj. Amani, amani, kalim pëse s'ma qani, se vdaja që mu hoq nga bukurje saj. Muzik.
Kush nisët me vase vda Në moshën e peqëris Kush nisët me vase vda Në moshën e peqëris Mjera të që elden mendja I kujton vitet e rinis Mjera të që elden mendja I kujton vitet e rinis Dhe qërin as kurse don Zembra jo nuk e pranon Dhe qërin as kurse don Zembra jo nuk e pranon Vetëm një rrum, vetëm një thim Koa I kën mosha shkon Vetëm një rrum, vetëm një thim Koa I kën mosha Asaman moj manusha që asma falje pak e dashuni Asaman moj manusha që asma falje pak e dashuni Na vure zjarir e kësaj bote Na more qa plot ble që tri Na vure zjarir e kësaj bote Na more qa plot ble që tri Jemi rikthyer në studio pas këtij bloku të marketingut. Dhe është koha për një falënderim shtesë për ata që u kujdesën për dukjen time, duke filluar nga pajtim Raci stilist që u përkujdes për fustanin tim, Mirjeta Zeka, make-up artistja ime, Nagipi Her, flokëtare, ikune professional flokëtare, VIP Line Kosova Beauty Clinic, mos na lësh zoti, pata. The Nails by Eve Artist, artiste e thonjve, falimderit nga zemra. Të nderuar shikues, vazhdojmë me rubrikën e radhës, Ylli i së nesërmës. Këtë javë kemi një kandidat tjetër pashtu shumë të talentuar. Ai është Milot Ramadani, që vjen nga Ferizaj. Si që kemi thënë, çdo javë do të prezentojnë nga një talent të ri që vjen nga shkolla e muzikës. Secili garues do të këndoj një këngë dhe në fund do të zgjedhim fituesin ton. Do të jetë shumë intenzive. Do t'jetë shumë gare fort, andaj urojmë që ti mbështesni kandidatët tonë. Për detaje, do t'ju njoftojmë para natës finale, kemi edhe finale. Kushtet me u ba pjesë e gare sonë, si që dini, janë, për pos dëshirës e madhe dhe talentit, kandidatët të jenë nxënës të ndonjë shkolle të muzikës. Na shkruani në show i së premtës, @rtklive.com, shpresoj t'i kemi poshtë, Para nesh vjen Milot Ramadani, i cili është garuesi i ditë. Quhem Milot Ramadani, jam 18 vjeçare, vi nga komuna e Ferizajt. Mësimin vijoj për momentin tek shkolla e muzikës Triola, ku kisha pas shefin dhe dëshirën me falenderu shumë profesoreshën Agnesa Gagica Berisha për punën e cilën e ka bërë dhe që në ka prurë neve deri në këtë pikë. Për me qenë pjesë e emisionit të Adelina Ismaili Show-i së premtës. Faleminderit shumë. Ngocë e bukur, ngocë pejane, E bukura e kësa jane Harum pramera e rëblini Në gjëllush nga
duga gjini Je kënçme, je mahnice Me shikime, aq vladice Ti më more, më rëmbeve Zemrën time, ti e theve Zemrën ma theve Moj goc pejane, moj goc magjike Shumë të deshta, prore më ike Sa shumë ale, sheci me treja Për ndesh, goc nga beja Moj goc pejane, moj goc magjike Shumë të deshta, prore më ike Sërë shumë ale, sheci me treja Për ndesh, goc nga beja Moj goc pejane, si kur bjeshka A që bukur, por që bjeshka Ty gjithjetën Ta durova duke të dashur kur s'pushova jo nuk pushova Moj goc pejane, moj goc magjike Shumë të deshta, prore më ike Sërë shumë ale Sheci me treja Për ndesh Goc nga beja Moj goc pejane Moj goc magjike Shumë të deshta Prore më ike Sërë shumë ale Sheci me treja Për ndesh Goc nga beja Zonja e zotri, shikues të dashur, ne kemi ndjekur Milot Ramadanin i cili na dha shumë emocionet veçanta dhe na kënaqi shumë, i urojmë shumë suksese dhe i urojmë, pse jo, ta fitoj garën, Osman. Edhe dashta mi ju falenderu shumë që për ju jep një mundësi të rive mu pa. Qëfar talenti Miloti? Miloti një talent shumë i madhë, emrin shumë të mirë Milot, e ke po na që dojnë atë Shqipnisë, kriti kina emrin Milot, Vlor, Berat. A ke bata Shqipnisë që ka në emra tonë? Periza i Gjilane. Osman lëm të apështë. Edhe për të kaldit drejtë. U këthi Osmani. Ja, ja, ja. Se porzit ka hi Zelenski në trupë. Po, diqka mora mësysh. Po, tashtë. Diqka marrë më mësysh, se dhe mu më tha një bosi mësuse. Qërë, ma, s'pore ku shkërin Morin. Atë në Morin, për me hi në Shqipni, një tremi kjerë Kërë i këshyra njëra vishë një kamion. Edhe a i kësë, joni. Ata zvinë kur të na. Vishë nga shkojnë atje. Kërë përshkoj atje të kalimashi, kërë për paguja të 5 euro, pika për mbjen. Për të ashti, karo mirë se ka 2 euro që për në pijin falsat, neve. Për i mushëm. Për i mushëm, për i vikend përshkojnë. 6 euro, i përthot, pritë të jepi një euro. Moje se mirësht. Moje se. Ka më këthejmë, ja, për 6 euro. A nuk shtë që apëna që lojmë falsë për i jalom atyne. Po nëse nuk e hje këna të pages, na këna mi oqit 10 euro. Mire ki. Reciprocitet, u kryu. Apo fuqi. Pa, pa. Pritit 10 euro falsë për Shqipni. Osman, jetën tuaj artistike ju keni luajtur shumë role, që janë pritë shumë mirë nga publiku, ma dje keni marrë edhe shpërblime. E thamë që në Kosovë keni luajtur role përveç që në Kosovë edhe në Shqipëri, në seriale në Portokalli, cila ka qenë përvoja juaj Shqipëri, dhe a me ndoni se në Shqipëri ju njojnë ma shumë për Portokallin, apo si Teta Gjyli, apo Stupca? Shumë interesant. Në vitin 2003 e kemi gjiru një film, falenderoj Blerta Zeqirin, regjisorën, që është një regjisore shumë e mirë, Blerta Zeqiri dhe motra vetë. Kemi loqë, kemi pasurin kompare. Që janë të jashtë zakonshme. E kemi lujt një film Exit,
unë Vedati, Blerim Qiriqi, Astrid Kabashi, edhe ai film ka fitu shumë shpërblime, u kanë exit, u kanë filmi metrajit shkurt, ma ndaj u bëdhe filmi metrajit gjatë. Edhe imi shku në Tiran, për herë të parë në 2004, në festivalin TIFF. Edhe me aeroplanin e shku në atë kohë, se u kanë aeroplan, së kanë rruga Kombit. Apo? Jo, jam aeroplan. Po, 25 minuta, 30, u kanë aeroplan i vogël. Disi kësi... Si i bujqësorë u kanë të qyshë, 13 veta krejtë, nga rika. Edhe u kanë i keshkuptem atë kohës. Edhe nja dy dele për mas. Ama të qëra, Delina, u kanë i propagandë që runë, keni kujdes pe i Shqipni se jo rritin qmimet. Edhe në flasë me regjisorën, Blerta Zeqirin, e pësë thamë, sa ti ka marrë taksiste pe aeroportit Nëna Terezë deri te Hotel Dajti në Tiranë. Tha 15 euro. Thasha e sigur 15 euro. Thash Vedat, 15 euro, thash ma shumë s'po me pagu taksi. Tha kry, e falenderoj edhe Kosovo Airlines në pat ja biletat. Edhe kërë në shku, tu e morë bagajin, vishkruar njani. Tha unë e punë i tha këtu, tha në aeroport. Tha jeni për Tiranë, no? Po. Tha, shëso do të tha 20 euro? Tha, shë ku po do me na prej, 15. Po ju mërë, tha, taksista tha 20 euro janë. Tha, shë, vesh 15. Po, thë kjo mërë, në ku me shku, thë kjo më kry punën, për ju marrë në juve, së të marshim valizhen, të marshim ju, të shkemi omojt. Edhe, tha, shë, jo, vesh 15 euro, se edhe shatë që Blerë të Zeqiri, e ka pagu 15 euro. O, në laj taksisti, tha, jo taksisti, a i punëtori i aeroportit, pa i... U konë me kertë vetën. Po, edhe hajti në zeri 20 euro. Edhe ka thonë, po, po, a i s'pa i tëjke. Në i thisha 15 euro. A të u pike, a? Po, veç 15. Dhe ke pëti këta taksista tjërë. Tha shtove ku shtonë 20 euro. Ata krejtë 20 euro. Tha shko kanë lidhë me zvete. Tha shkja veç 15. Oke, i tha hëni. Kërë në shku të hoteli dojti, tha në dëgjëmë o vla i dashur. Tha 20 euro, tha është taksi. Tha shkime 15, është dhe ka pagu regjisorja. Kërëna hi në hotel, bashkë aty të recepcioni, e këmë pyth Blerë dhe në i Blerë, tha shkë ka pagu që taksi. Unali, tha 20 euro. Ku s'kish pas faj njeri që 20 euro i shkonë të menu që 15? A dhe në kështë që o kërë një shohë, kështë të në rrugën. Dime dhe na, pak me bo propaganda. Mande i shku me festival, filmi e murë shpërblimin, filmi maj mirë shqiptarë, e kam pritë jashtë zakonisht mirë atë film, edhe mandej atu jena njëftu me Altin Bashën, e ka po filmin, edhe Altin Basha na murë në Top Channel, shkumë në Top Channel, na qëjnë portokalli, na njëftoj me ekipen, pa përboni një, apo startoni, apo delin skenë, wow. Tha rrëni dhe dy detë, prova, jena dojnë skenë, na priti publiku shumë mirë, edhe në konë një ndjenjë shumë mirë me lujnë portokalli, në fillim po flasë për vitin 2004 dhe 2005. Qëka keni lujt? Kena lujt gjithë shka, Ardit Gjebrejen. Po, sotit! Kena lujt një dirigent, një kompozitor, kena lujt pjesë ndryshme. Ama humori ka qenë ndrysh atje. Po. Atë kalojnë atë deri... Edhe ju e keni përshat? Po, se u konë për neve si me dollë para një publiku, mu do kësi me shku në Itali me lujt. Gjermani. Fatë, u konë. Edhe... Në priti shumë mirë publiko, kështu që kemi kalu jashtë zakonisht mirë. Duke se e takoni mandej edhe pronarin e Top Channel? Po, tanin. Në ka deshtë shumë, e kemi deshtë shumë, kështu që kemi shumë respekt për ta. Besa Portokalia mandej kur ka shku në turne, në Greqi, në Selanik, në Athinë, në Londër, neve në kanë ftu, kështu nuk në kanë do. Dhe pse u kanë publiku kreti Shqipnisë, në Athinë edhe në Selanik, po në adejke publiku i Shqipërisë. Pa të nëshku, bajak i do media në atë ko, qysh dy aktorë kosovarë, për herë të parë, mirë pritin e publiku në Shqipërisë, kështu që u konë një ndjenjë shumë e mirë, besa të për herë të parë, e këna lujtë edhe Ramushin, edhe Rrugovën, unë e Vedati. Edhe ata këna lujtë Fatos Nanën me Edi Ramën. U konë jashtë zakonisht mirë, e u pa të bani numër, një portokalli ju pa të bëha në Palat Kongreseve. Ju kini performua të, dhe në 2500 vjetë. Shtash performova në djetëtor. Mas 26 vjetë e është. 2500 vjetë a kam pritë shumë mirë, u ka një ndjenjë shumë e mirë. Atëre kom posë një dalë, dyqë Shqipnia, trojet etnike. Pa ka ta ka dole të usbi, qështu. Ta shumë Kosovar. I gale. Adelina, ja kom njësë me dole në gërmi herët, në mëngjes,
Me në gjasherët, normal, njejt. Edhe, se kom shtu pak pesh. Jo. Po, po, pak jo. Po, balaj. Nëjse s'po duket. Edhe, për shoh shumë të më shumë, që po dalin ngërmin me në gjas. Tash sa mirë i shkon me posa ta një lokal të vetin, edhe me komuna me ojek hargjimet. Ah, fantastik. Ati sa mirë, këshim pi kafe, se normal që nuk i kanë të ardhurat e mëdhaja, që më me përbalu ata çmimin të kafeve, ishin knaqë. Sinqeresh po thon. Sa ide e mirë. Nëse thret kryetarin e komunës Prishtinës për Palëmramën, thuaj shpejt me bëni lokal, edhe do taksa ekstra pe paguim veç me apo të moshuarve vendi ku me pikë kafa. E kom listën unë për kryetarin e Prishtinës. Apo edhe kallëzë që dhe që jam të imojt, halo pagesat si komon. 500 euro, ka 50 euro, 500 euro. Dhe se. Osman, du me martë. Oh, dhe. Du me martë. E, kënë zë? Du me martu të të ngjyli sonte. A, po, ajo është krejta krejt i rahatën vetën e lentë. Po, bre, është panafok. Oshte... A di që të të ngjyli e ka një karakter shumë interesant, rëthonë, shumë karaktere, kumë po, a di kur e ka ditë lindjen të të ngjyli? A din kur e ka? Jo. Njëherë në 4 vjetë. Se është 29 shkort. Po, vre. Si vjetë këtë vetë e ka ditë linjen. Oh, po, se e ka mutrën me 29 shkort e dhe e dita me njëherë. Ok, njëherë në 4 vjetë e feston nga që e feston mirë. Du me aknu kongën të të zhjulli. Prima. Ok. Vesh më duhet që këj mikrofon. Mëse emocionuat, Gjila. Gjyli, kur po bie fylli, moj gjyli. Po bon dritë si ylli, moj gjyli. Po më delikat ylli, bilim po tak qyri, o shpirti në mamy. Të ngjyli, bre, qysh bre mos me knu, bre, qysh mos me knu të të ngjyli. Faleminderit shumë. Qysh me lon të ngjyli pa e knu? A e ka knu në ai kushte të ngjyli? Jo, qysh të jo, se që resh pa thama, pa më në të gjyla kur të linë këtë kongë, qysh emocionohet. Edhe, po të thonë para kamerave, e bojnë anë i bashkëpunim? E bojnë. Adelina, e paske shumë tekstin e mirë, kur të henë dhe gjyla, pe bojnë anë një spot. Gjyla rap. Top listë, venin e parë. Okej, a pe bojnë anë? E bojnë. Okej. Fjolla. Një super spot e bojnë anë. E bojnë anë. Falem dhe spotin, të da gjyla. Featuring Adelina. Osman, jemi në rubrikën 8-8. Këtu mundohemi me zbërthy atë anën njerëzore të personaliteteve që i kemi mësafir. Po mundohë në asonë të me zbërthy anën njerëzore, e cila është shumë e madhe edhe shumë e begatshme të Osman Azemit. Je vla hasret i tri motrave. Po, i kam tri motra. Qka kujton për i fëminis? A ke qeni lastum i lastum? Jo, jo, në asë një moment. Jo, si që është po thamë, nana jem nuk ka bo dalime, edhe më pëlqen që aja shumë. Unë jim konë vetëm një vla me tri motra, po nuk jim konë dhe me konë më imi thamë motrës tem për ma një gotu. Jo, unë i kom respektu motra të gjithmonë. Unë s'ki shamujt me po jetën pa motra. Pa vla, po, se kom një mungjesën e vlaot. Atë motrave, po, edhe i ka mirë, fajndirët i përshëndes shumë, edhe nanën, baba më kanë ndru jetë, kështë që respekt. Cilat kanë qenë ëndra, tu a ke deklaru se matematikën se ke do është kur? Jo. Te e meron, edhe nëse zdo të
bëheshit aktor, do të bëheshit frizer. Qashtu këmë menu mu po. I ka nga i moshkuj. Ty dy gjinia, po. Ty dy gjinive. Matematikën s'ma ka dosht kur edhe dokumentat. Para mëna më majep një certifikat lindjes dhe i të komuna harrej. Dokumentat edhe matematikën s'mi ka desh kur, mi këshu kështo. Nuk i fa. Edhe im shku në këtrem shkaku që s'ka pas matematikë. Nuk më ka dole keq, kështë që nuk më pas një farë, nuk më pas ondra si i ri, më kanë realizu ato, ondra, zote, mi ka që gjithat mira, të kam familjen, kam bashkëshorten dy djem, i përshëndes, kështë që respekt. Pas një ditë të lëshme pune, atë pëlqen me logarit fitimet, apo me kalu ko me familjen, puqi, puqi. Këtë që të tregoj një sanë se së më beson, po kur një jetë nuk e këmë këshirë gjithë logarinë se si moj, as kartelën, as e që të mërë bashkërë tje ka mojtë, unë pëlqenë që ajo që kur një jetë nuk e këmë këshirë parët. Jo, kur një jetë nuk këmë punu për parë, këmë punu për sukses, për respekt, për me bo një projekt të mirë që publiko me respektu ato, e normal që më ndaj vinë edhe mjetët financiale. Edhe jena mundu me konë shambull, respekt. Ushqimi i preferuar, nga nëna, nga gruaja, apo i futësh vetë? Qërë, si nëna, si gruja, ushqimi është ushqem, është i shëndetshëm, duhet me konë shumë falenderues për këto të mira që i kemë, edhe mësme me ndu, në veç në loks, po në dashni, me jep dashni, edhe me konë të lumëtur, edhe me falenderues Zotit, për shëndetën që e kemë. Osman, cilat raste del nga brenda ai burri me musteqe shqiptara i Roni? Apo... Burri i Ron, me konë, është me konë normal, bre? S'kira nevoj me rejta avalinën, se one ka mirë. Valë qetë, me mujtë milon qëto nervoza, me qenë... me bo kompromis. Nuk ka njës të këshi në këtë jetë. Po mund është me konë në rrëth gabum, unë e mendej. Ah, okej. Baja këtë ashtë shka. A ke pa për para, Osman, thajshin, është burri fort, është i rept, është i sert, a i garant me probleme psishike o konë? Pa i valoj mu tu të pëjtina, në të gjithë nuk o konë regull, nuk ka nevoj njëri me konë, se zakonisht ka njëre... Ata fajtor të banë që të pozitur në nëj. Sa mirë e kisë unë me mbrojtja ma e mirë. Po, edhe ta një pak në rëvas vive. Nële televizori, shpejti atë të ndonë, ma... Po, se qërshna. Jo, unë mendej që do të më kujtë jesë shumë për familje. Këtë kemë gabime. Ska njeri që nuk gabanë. Po, do të me mësu për gabimeve. Edhe do është... Unë gjithë të të më nëj me mësu di shkatë mirë. Do që po kam ku mu marë me vetën, me familje, rahat janë. Osman, cilat data i mban në men? Cila është data ma e rëndësishme për ju? Përveç ditë lindjes, dërta. Data martesës? Po, data martesës është edhe një datë 27 nëntore. Djali Leka e ka ditë lindjen. Unë si më kanë shumë herë në ditë lindje tina se kena punu shumë në për dita flamurit që u kanë. Punoj shumë në për Evropë. Besaj nga konë një dy herë bashka. Bashk, po. Një në Gjermani, një herë në Amerikë, një aeroplani nga konë. New York, në Detroit. Po. E në Detroit ju ishë një program tjetër, nga ishë një program. Kësë haroj, por. Qytetës e së më kujtu. Edhe, po, kemi kalu mirë. Qaj e dotë, është se djali e kështë ditlinjën, e unë nuk kesha për ditlinjën, kështë që tash jam. Tash jam. Me rëndësi tash je. Ta shkurim banë me ndaj gjonat. Gjithve nga ka rastis me ra për toke, ndë njëherë. Besa kohën e fundit edhe ma shpesh se që duhet. Cilat janë ato mendimet dhe forësa që ty të këthejnë njët? Nga ona artistike, njeri ju ka njëherë e ngarkon vetën ma shumë se që mundësh me përbalu. E ma ndaj gjatë rrugës mundësh pak me gabu. Po, du është mund dalë një detë me thonë, ej, stop. S'pe du ma që të punë, qështë të qështë po punaj, po du me ndërru. E unë e këmë ndërru, e falenderoj Zotin,
Çdo ditë që jetoj e kam dhurat prej ti. Kështu që duhesh me punu në qatë punë që ti njësh mija. E sot punoj shumë mirë, e kam, jam me një ekip shumë mirë, profesionale edhe jam zotit shumë falenderus për shëndetin që kam. Për sa të thonjë, nëse punon punën që e dënë, s'ki me punu kur? Edhe, knaqesh. Kur rëzohesh, me ndanë që ke humbë, po dush më bëj fort, edhe me besu në zatë, edhe mu qunë kam, edhe me vazhdo për para. Mësë me këthy krytë më rapa, edhe me i respektu gjithë. Mi po njëzit lumë tërë, që ajo është, misioni jonë. Sa deshta me thonë. Gjatë kohë, sa kishit projekte me stupcat, keni thonë se 19 vite vitin e ri e keni pritë larkë familjes. Dihet prezenca ju a i kudo në Evropë, në Amerikë, deri në Australinë, largët, do me thonë. Po, datje në Australinë, a thonë. Sigurisht, gjdo turne i ka kujtimet e veta. Të gjithë kemi disa kujtime që na lidhen me udhëtimet tona, a për dinë me kanë? Udhëtimet tona, po më kujtojnë kanot, Jahiri i Lepianit. E përshëndes nëse na shikan. Oh, ajdo pjani! Me qëllim e kemi fru, cilat janë në ndodhit ma të shmendura që ju kanë ndodhë që atë fluturime. Qëllë shka kanë ndodhë në aeroplan. Po, unë e këmë pas fatin, një më kanë me dy shok të mi, me dy vlazit të mi, Vedatin dhe Mensurin. Kena bo shumë fluturime, po në shumë tutna në aeroplan. Apo? Ja, së më hjekët korë, se dhe mos si ta shte, kur vëlltova me familje në një vëlltem, unë e monë bajagi nuk hypi në aeroplan. Adën, do shme hypë në aeroplan, se unë nuk një nga mirë në aeroplan. Kam shumë kujtime, aeroplani nga ka morë shumë kohë, shumë jetë. I nga ka në Australi me aeroplan. Sa orë? Po, 24 orë, me një ndërprejme, po shumë bre larkë, po kur beso harxhejke e rrugë. Kështë që, respekt po, kur mësë me pa aeroplanin, nuk u merë mali. Atë ka ndodhë në herë me hy... Gabim është të pjotë. Po, më ka ndodhë me hypë në aeroplan Gabim, e këmë huqë aeroplanin. E ke huqë ku? Po. Qka bone? Po, fati ke një vajzë, në gjithë me mua dhe në thasha, kime shku, thashë për Minhen. Tha, jo, tha, kësh kanë tha për Kopenhag. Ua, thashë Gabim i ja. Ate? O, që ua jo, për shkanë. Vetë me vetë i thashë, po pëse i ka ndzova, më nëse, mirke. Edhe të në ejtë shkru këthi, tha, o, tha, ti, tha, i e gabim. Edhe, që që shkova tali në aeroplan, temin, në rejko. Kom gabu, të eshtë me veç me thonë, po, po, dhënë për Kopenhagë. Një duar trukitje për Osmanin, mishte mi, tani, jemi në një moment krejt tjetër të emisionit, kjo është jeta pak humor, pak dhimbje. Javën e kalume kemi lansuar një aksion humanitar, për qytetarët që vuajnë nga sëmundja e kancerit, kryesisht për zonjat që vuajnë dhe zonjushat. Për të dalër sa do pak në ndim të kësaj kategorie, Aikune Professional me Selinë Zvicër tregon shpirtin e saj të madh humanitar, duke dhuruar 45 paruke për gratë e prekura. Aikune Professional, në bashkëpunim me Shon e së premtës në RTK, ndanë nga 2 paruke gjdo javë, për të marur parukën, ju duhet të lajmëroheni tek sporteli i radio-televizionit të Kosovës, pra në sportel të RTK-s. Më pas mund të shkoni dhe t'i reguloni për shijen tuaj tek Studio Kaci. Mos harroni të na shkruani në e-mailin tonë dhe ejani mereni zonja parukën tuaj. Urojmë që kjo smundje të gjejshërim sa më shpejt që është e mundur dhe ne falendorojmë edhe njëherë Aikune Professional. Aikuna. Shëndja së dhënë se e një, sinqeresht është shambull, qysh du të me kanë një femër e sukseshme. Që që shëndja të gjithat mirë, taj kuna. Osman, po? E kemi një rubrikë edhe në vazhdim, do të nashfaqen disa thënje të bukura. Unë të bëj pas thënjes, të bëj një pytje dhe i komentojnë bashkë. Po, gati jam. Për me omenësu pak për fond. Nëse gratë nuk do egzistonin, të gjitha parat e botës nuk do kishin asje kuptim. E tha ma herë që paraja nuk është asgjë. Si e komentën? Jo,
nuk, definitivisht nuk, nuk ish me qenë interesant kur gjo, nëse nuk existan gjenia femnore. Po më nej, edhe qështu qështu e Zotë e ka kriju. Atë ka po karakteri i të të zgjyli me kuptu botën e femnës shqiptare? Apo e ke kuptu ma herët dështa para se me kriju? Se dola pi skenarit, po s'kom qare pa t'pyt. Po, qërë na kemi pas, na stupcat e kemi pas një fat që kemi leviz shumë edhe kemi pas shumë karaktere gjatë jetës. Po. Edhe kom hi me një bot të për që ta është e karakteri gjyllës, pse kom lujt gjyllën, se na e nga konë tre, Vedati, Mensuri edhe unë. Edhe unë e kemi shëndru në femër, edhe të e lujt, mandej kom hi shumë, kom holumtu edhe kom gjithë gjyllën. Edhe gjyllën tani mandej në momentin që hin në karakter gjyllës, unë nuk e kam problema, mandej unë jam gjyllëa. Unë nuk kam komplekse pse lujt gjyllën, sepse e kam një mision me të regu kush jem na. Edhe qysh me mujtë me shku... Ma u përmirësu nështë. Ma u përmirësu si shoqëri. Pa bëhat mi, mu e të remta, shamë bëhë. Ah, që me bëhë. Ski që ka bënë, s'po lojnë t'hujt. Po se ke i drejt. Shkoj me thanjën tjetër. Nëse, më falni, kjo ke e para, hakmarrja më e mirë është suksesi masiv. Që ka thot kjo thënje e Frank Sinatrës? A është hakmarrja më e mirë suksesi? Hakmarja me e mirë është... Apo nështë a suksesi nuk obre heqë hakmarje? Jo. Unë i kësha thonë, hakmarja me e mirë është me falë. Njështë të mëdhej falin. Jo, me i tregu sukses, a jetë shtërmandej, mund është me posë zinati. Për me konë rahat në këtë jetë, nuk të shmi a posë zinati kërkojtë. Të shmi falë edhe njerëzit, kur nuk ta ka babre që le me është ka gabu, të shmi falë njerëzit. Me qëtësi, kur bjenë me flejtë, du është me thonë, unë nuk ja kam i nati kërkojtë. Kur që është me nxesë, me thonë, unë përdu me po këtë planet, këtë botë, pa lufta, me po mirë këtë njerëzit. Sonte, për njoftuhemi me një osman të fill edhe këgja filozofik. Për e thjeshtë është për me jetu rahat. Po s'doj nga brena, nga dojna me kompliku bre. Si të mund diqka mrena, dhe në sja. Pa ka thonë, më ka thonë, jo, për së më ka thonë, hajtë punë. Regullës. Qo të por? Me qëtësi. Kur bëhet fjallë për parat, të gjithë kanë të njëjtën fe. Po, fatë kështë është që kjo është... Letër, po krymë punë, Osman? Po, krymë punë, po nështë ta krymë punë edhe njerëzia. Ma mirë është me konë njerëzorë, sësa me konë të kapi diçka, fatke sështë të prishet shpirët e mandej. Lakmija është e keqe, edhe unë menej që nuk të është me pasë, nuk të banë parja të lumëtër. Sa ma thjeshtë? Unë e hala se kom pa kërkan të i kajnë Lamborghini. Po, amicikëll po, valla. Nuk është kur gjo, dhe Lamborghini edhe kur gjo. Po, bëj shaka. Unë mënej që këto rjetet sociale janë ka, rinin ka, po, jo, s'dot, do të me ka një lumëtër. Me që ata që e ki, me pas një qëllem njetë, edhe me thonë, unë e muj mi a dalë. Unë e muj, më së flasë ma shumë. Okej, shkojmë të tjetra. Është e rënd të jesh modest, ti jesh shumë modest, kur je ka që i madhë si që jam. E ka thoni madhi Muhammed Ali. Paj, për që thash Muhammed Ali. A, e vërtet, më qenë modest, po do është mu me kanë i fort, se keme marë goditje, me qenë dhe i drejt, po nuk i nevoj për me ngritë zanë, mi më shu tavëlinë, se në kam drejt, jo. Me qenë modest është shumë mirë, është madhështi. Asa mirë. Nëse nuk do të kisha pasur sensin e humorit, do të kisha bërë vret vrasje prej shumë, para shumë kohësh, e thot Mahatma Gandhi. Shumë, thotaj. Po... Humori qka? Humori është... Qa është humori për ty? O shërëmi i shpirtit, i zemrës, i banjezit të lumëtor, edhe që atyrshe e përgjësia që gjithmonë
ju më kanë në stres, a kanë shumë me kryqë të projekt, a kanë me prit njerëzit mirë, është shumë përgjegjësi. E kur knaqën njerëzit u kesh, i bojna me kesh, për me Nina mirë, Nina i plotësum. I plotësum. Po. Kjo është Osman Azemi, zonja dhe zotri, miku i shtëpive tona, miku im personal, miku i familjes ime. Kjo është rubrika 10 sekonda, edhe ajo që kërkohet nga ju është të përgjigjesh brenda 10 sekondave në pyetje. Do të mundohem. Kjo vë në pak shpejtësin, po besa dhe bukurinë e mendimit për një pyetje të saktuar. Je ngarë me kohës, pasi ta japësh përgjigjen, nëse nuk arrin me japë përgjigjen, e preki one. Në rregull. E, nëse nuk përgjigjesh në 5 pyetje, dënim. A di që kime bo dënim? A di në cili është dënim? Hish më smakalzo, ma mirë. Centrifugën e maqinës së lamjes. Oh. A masi të ta gjyli. Okay. Nëse fiton, me rëndësi pjesëmarrja. Me rëndësi pjesëmarrja. Me rëndësi me kanë lumtur. A i shpërbimi universal. Jo, knaqë, asë në qërështë, respekt. Faleminderit, Osman, në knaqë e ti neve. Qa di, qa zdi, zdi. Kur di, kur zdi, zdi. Kleta janë. Kleta janë. Ok, regullë. Na i thuaj tri gjera që shqiptart i kanë me bollëk. Po, kanë respektin, kanë mikpritjen, dhe janë... Unë që valojnë, po të të me kone sinqerë, tash më së përshtaj në i sangë. Së kanë me të shumë sangë të mira. Po të mos i përmenveç të mirat. A, së po du me folësane. Ani? Ske nga po qëtë kese. Ani? Na jena ma të mirë. Populli ma i mirë në botë i ra. Cilët janë tre personat që kishe pas dëshirë me ditë pasfordin e tyre? Pasfordin e tyre? A, ja, së kësha dorës të kujra me ditë. Sës... Hirë! Okej. Jo. Cilën bisedë e kishe bo me Albin Kurtin para se mja lypë të qenë? Ndë gjanë, Albin, ti e baba jonë. Na të ti kena shpresat. E di që kitë botat u ka gjupë ti e i drejtë, vazhdo vlo, moj e vetën. Bravo, 9 sekonda! Ma i mirë është. Përmendi tri këngë dashurie që ta rrisin aritmin e zemrës. Oke. Fustanin që ta zgjodha mërë. Shkodra ka për dashuri edhe moj Selvije. Donë me fitu, s'ka centrifugë, s'kena centrifugë. Në deti me vla, me bagjanak, apo me nusën? Me mujtë, njëherë me shkundetje vetë. Një sekundë. Vesh një ditë vre. Si që nështë kam nevoj. Kur të sulmuan qëndë, ku të shkoj menja në atë moment, kone shove me listë dosënës. Qatë moment, kërë më ka njëkë qatë, e di që e komë shohë komunën, edhe plësë më bikë i notë se ma të vullet në veshë. Dhe ishëm vakcionu më jam pa ta të leshë, njëkësën. Kështë që, respekt për qenë. Respekt për kjo. Po, dhe këte isha kryte, kështë isha ata, u e të isha të vakcionu më jenë edhe e kësha. Oj, komuna, jetë vodë diqka. Kështë që ta shpejmoj dhe të qaune, përparim rama alosmi ka po kry pagesat, për dhe të qa, kështë që pres pagesat mi kry. E shtova dhe një pytje në listë. A, kja një regull, adhe një. Listë për përparim ramen. Vesh matematikë më sungët. Jo për ty, për përparim ramen, ku jam parët e Osman Azemit. Po. Si e përshkruan vetën me tri fjallë? Halos di. Du me mësu. Një sekund. Po. Na djegi Osmani. Vetëm fitore, nuk një Osmani humbje. Tre filmat ma të mirë shqiptar apo të huaj? Apo shkoj ma mirë shqiptar, se mështë.
shqiptar, filmi më i mirë i metrazhit të gjatë, mua më duket se është Parullat, Qer Giovanni, filmi metrazhit të shkurt është Kolonat e Hysaj. Uikanit Hysaj, edhe i treti ka plot. Kështu që respekt shumë për regjisorët edhe aktorët e ri që po bëjnë film më shumë mirë. Çka kujton nga puthja e parë e çka e dallon puthjen e parë nga puthja e fundit? E vështirë. Për gjitha puthjet respekt. Edhe të parën, edhe të fundit, edhe krejt. Zonja e zotri, kjo është Osman Azemi. Faleminderit Osman për këtë show, kaq të bukur që na dhurove e na lumturove. E besa, na nderove të gjithë dhe më së shumti mua që të kam me këtashe më shumë se 20 vite. Faleminderit Adelina, për ndryshe po du mu të falenderu në fund. Keni bashkëpunu me neve Stupsav në vitin 2002. U ka një pjesë jashtëzakonshme që u pa të bëhet në të gjitha trevat ku jetoj shqiptarët, edhe të falenderoj shumë nga zemra, e falenderoj edhe Ismet Qarinën për një regji të jashtëzakonshme që ka bëhet, dhe kënaqësi ka qenë jona. Kënaqësi është për mas pari për këtë ekipe, këtu që për isha teknikën, që kumë po mëte, falenderit shumë, teknika, ekipa, RTK-s, ju dhosh zotit shëndet, gjitha të mirat, pas shëndet. Unë e para komplimenteve shtangën. Edhe, kërkoj falje se nështë ta pak, po pata shumë emocione, sinqeresht po thamë. Kemi pas të dytë edhe unë e pata. Paj, kështë. Unë njoftum me një, e thash edhe ma heret, unë njoftum me një azem të fill, filozofik, plot jetë, plot dashni e plot mirësi. Pum. Edhe kogja e fështirë mu përbalu në ditë sotit me gjonat bukura e me njerës të mirë. Mirë është hala më kush. Faleminderit. Zonja e zotri, falenderojmë bendin ton Koha, falenderojmë edhe garuesin ton, falenderojmë sponsorët ton që janë mishë të emisionit ton dhe ata që në mbajnë gjallë, falenderojmë të gjithë ekipin që realizuës që ishte sonte me ne, mësë shumë të faleminderit juve shikuës që jeni gjithmonë me ne. Është kjo fundi e emisionit, pothni, dashuroni, pothot Osmani, falni dhe knaquni e jetoni jetën me zemër e me shpirtë. Dhuroni sa ma shumë dashuri e mirësi se ja vlen kthehet. Shihemi javën tjetër këtu në RTK e juve natën e mirë. Sa herën dëgjoj e hën nga larësit më telti kujtimet mbulojnë mendjen e rëqetëm në vetëmi më tukë të shaty pusë që shenë tëmë dhe sërinë tëmë mua mi sjelera shikimin tëmë buzët e tua mi shëndrit pranë vera më e cka dalë e në porqel si kur t'i shëzana emrin tëmë e të gjojnë e Shëntëm dhe zërin tëm mua mi sjell vera shikimin tëm buzët e tua mi shëndrit pranë vera më e cka dalë e në porqel si kur t'i shëzanam emrin tëm dhe të gjojnë po duke të shoty po duke të shoty po tu che ti shoti. Ah, oh, oh, oh.